Me rastin e shenjtërimit të nën Terezës, yjet shqiptar me famë botërore zbresi në Vatikan. Në koncertin më 3 shtator në ora 19:30 në Basilika São Paulo fuori la Mura në Vatikan, do të marrin pjesë Inva Mula, Ermonela Jaho, Rita Ora, Shkëlzen Doli, Ram Lahaj, Sajmir Pirgu, Gëzim Myshketa, Lorik Cana, Majlinda Kelmendi, Don Lush Gjergji, Lum Veseli dhe Andi Bajgora. Bia e kombit ton do të prek zemrat e miliona njerëzve nga mbarë ruzullit toksor. Bëhu edhe ti pjesë e këti eventi historik në përmjet transmitimit live në televizionin 21. Ideatore dhe producente e spektaklit Diana Toska.